Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Flisni, ju lutem. Ju lutem ulni zërin e televizorit, nëse doni të bëjmë një bisedë normale, ju dhe kushdo tjetër që do të marrë në këtë emision. Alo. Presim dikë tjetër atëherë që zbaton kushtin që sapo thash. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, ju lutem. Flisni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Flisni, ju lutem. Po sikur të kërkoj mirë kuptimin tuaj, para 3 ditësh keni folur në emision. Ti lëm radhë të tjerëve, faleminderit për mirë kuptimin. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, flisni. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes dhe njëherë, flisni. A të bëj një pyetje? Po. Për çfarë është policia bashkiake? Tani të marim në ato kompetenca dhe ose detyrat e saj, do na duhet bëjmë një listë mjaftë të madhe, pa përse e keni fjallën? Atere. Atere. Për neve, biznezet, jemi të pak kënaqur se policia bashkiake nuk po ngre komplet bregun e detit që po shet pa pagu bashkin, pa pagu shtetin, pa patu një dokument. Tani, ju përmendët bregu i detit, nga qa qyteti merrni? Nga Durrësi, po? Nga është bregu detit nga Durrësi, se po? Nuk është nga bregu lumit. Po, jo, po, u nuk e di se nga që qyteti merrni, pra ndaj të themi nga të merrni. Po, pra, ta që o të vedorë, ose ne do bëjmë një për para bashkis, që o të jeqë fare policët bashkjak me që së bëjmë punë, o të mbyllim ne bizneset e vogla, edhe le të punojnë dy njaja si për qefë. Më duket e pa logjikshme bashkim, edhe dyta e punit. Po? Tatimorja, çfarë po bën tatimorja Durrësit? Çfarë po bën? Të gjithë, shumica e njerëzve janë në pa licencë pa kasë, çfarë po bëjnë, po dalin me kontroll. Mirë për të ardhur për të pyetur kini askini punë. Po, pa ato që janë pa dokumente dhe pa... Se kryeministri tha që kush paguan do t'i vë një letër të verdhë ke xhami që mos i shkoj kontrolle. Ajo gjë nuk u bë. Tani do rrifemi ne me njerëz që dalin shesin, ke ura, ke këtu muge arkeologjiku po shet buri botës. Edhe s'po i bën gjë njerëj, jepi 5000 lekë policit, ke o drejtësia. Ku do punoj? Atëherë nëse do bëjnë kështu edhe neve, as nis kemi për të votuar. Mos bëj lave hiç se populli s'po ja var fare bidonat. Ma mi shkojmë votojmë, e të rinë ato në kryet të shtetit gjithë. Po, unë ju falenderoj që sillni mendimin tuaj dhe shqetësimet që keni. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Jo, jam dakord me atë parafolsën. Po? Që foli për bregun e detit. Dhe unë kam një biznes. Dhe po? Nuk ka shu. Ato janë gjithë pa licenca, gjithë pa dokumenta në bregun e detit. Të gjithë komplet. Për në Durrës e keni fjallën prap? Për bregun e detit Durrës, në plazh. Edhe neve kemi një biznes dhe sa rrim do të paguim taksat, sepse kemi shumë të larta taksat dhe bashkis. Taksat që ka bu, ajo, shteti neve i paguim jemi në regula, kurse në breg detit absolutisht. Të gjithë janë pa licenca. Po, në falenderoj dhe juve që silni dhe ju shqetësimin tuaj qytetar. Urdhroni. Mi më njësi, koha për të zgjuar. Po, jemi drejt për drejt me publikum. Flisni, lutem. Zoti Bashkim, kam edhe unë një shqetësim, nëse është e mundur të ma dëgjoni. Po, pa tjetër. Këtu tek kompleksi Xhura, në Porcelan, në Tiranë, po? Është një kompleks i ri, që u bë shumë i bukur, erdhëm me shumë dëshirë këtu, mirë po, pa kaluar pa kohë, e pamë që çdo gjë pothuajse po ndryshon pak a pak, brenda kompleksit sa hapësira janë zënë, dhe e fundit fare shqetësimi më i madh që un kam është nuk poshtë dritareve tona është hapur në katin e parë një market dhe aty kanë vendosur një aparatur e cila na thanë që shërben për frigoriferët, nuk e di se ka shumë frigorifer marketi dhe duhet kjo aparatur aty, po e kanë vënd të tillë në një pozicion të tillë, domethënë që ne na lë pa gjumë, nuk pushojmë ditën, nuk flenë dot natën, ka dy net që është e pamundur të flesh gjumë, konkretisht mbrëm pa mbyllur sy fare. Se si do i bëhet kjo punë nuk e di. Unë jam interesuar edhe diku tjetër, duke pyetur, po deri tani askush nuk e ka marrë përsipër. Së qoftë, ju falenderoj që ju sensibilizoni përmes ekranit tonë të hapur. Janë problemet e jetës së përditshme qytetare që vijnë këtu në mënyrë të drejtë për drejtë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes.
Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Po. Po bashkim gjithmonë nga deputetët e vjetër duhet të qëndrojnë deputet. Pak më qartë. Deputetët e vjetër. Po, ku e keni hallin? Deputetët që vazhdojnë. Do të ndërrojnë në sigur e ka marrë monopol. E keni fjallin për shumë mandate, deputetët me shumë mandate. Po të shikojmë gjithmonë këto oficina shikojmë. Pra duhet një ripërtëritje e parlamentit të mjë. Gjithmonë të oficina shikojmë atë në parlament, nuk atë dhe të rrimë të disësuarë. Po, ka që kishit? Falemderit. Falemderit edhe ju që atë që kishit e solot në emisionin tonë. Urdhroni. Po, bashkimi mjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, urdhroni. Jo, duhet të klavicik për këto... Për ne fshatarësim këtë janë, jam në zonë e Monos, në Klozi këtë janë, kemi testu me serat, kemi borë sera me kredi e me sen, ku vim puna, shteti jo në mërë domate me 300 lekë, kine sot kemi fillur me domaten. Po? Kryo shteti kina një monere. Kryo shteti, shteti shqiptar kine një mon kooperativisë e fshatarësim e vafër. Pasuron 5 biznesmen në mrejnë lufje, pikat e mraje që i qojnë e shtetit, në një koqi domate sot me 300 lekë, dhe ja shtetit e qënë me 800 lek kilën. Kjo kontrolën e shtetit dhe. Qarë votime shikojnë a neta, qarë votime shikojnë a nekët, kjo shtetë mizerje. Falem dhe shumë. Falem drejtë edhe ju që silni këtu indignatën të tuaj. Urdhroni. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni ju lutem. Alo, mirëmëngjesi. Po. Lash nga Durrësi. Po, urdhroni, flisni. Ore, bashkim. Po. Unë do të këpëtë diska, shfarë këtë partijë e shalisë në Durrës, kur në Durrës nuk më asë në si punë, asë kanalizime, asë zirëprim, asë rrugë, asë një gjënë për gjënë, bje shi, përmizet Durrës i zirë. Shfarë të këtë, shfarë ka banë, shfarë nga vëtusi, shfarë ka, që anë jemi vëtusi regullët. Kam përshtypjen që do të bëdë një bilansi gjërave që analizuar gjatë fëshatës. Mirë, shfar bilanci të bëjë, me fërë një gjënë shfar bilanci të ka për Durrës. Shfar ka për Durrësin, bashkë? Shfar? Thuj ti që nga Durrësi e, thuj, shfar ka për? Ka për rrugët, ka për gjelëbrimin, ka nërëqimin, ka, më di, rruga plajit, atë më skandal, rruga, ashtë nuk, se më gjelë dhe, shfar me shfar fëtyre të dalë para poplit, dhe të shfar duhet, kështë votër. Po ki popl të kuptoj, shumë mirë, ose me si partija, asë me ta, asë me ta. Unë jam për punën. Po. Kusë për punën, dhe t'ja votën. Po, unë ju falenderoj dhe juve që s'ilni këtu, me ndimin që keni, si qytetar, urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. O bashkim. Po. Ore, ato kafet me gjyshin funksionojnë, ma, apo jo, më vla? Cilat? Ato kafet me gjyshin. Po, sigurisht e një inisiative bukur, nuk e di. Ju, si e keni hasën në realitet? Po kujtë në doa, duham të pimë nëjë kafe atje, po kafet me gjyshin se tha Rion Velia dhe nuk e dim, ja funksionojnë ma apo jo, apo ishin kënjestra këto për një moment. Kam përshtypjen që duhet funksionojnë, për nuk e di, ju keni të provuar? Me, ajde të ishë mirë, hajtë ishë mirë. Vazhdojmë me të tjerët, urdhroni. Urdhroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, dhe një përshkim. Urdhroni, jam i qëtëta nga ferje, që Partia Socialiste e Zotit Bashkim nuk ka një program, do me dhe për 4 vjetë që kaluan, asë një, po për këto 4 vjetë e tjera se ka të marë e tjera, po nuk ka një program, Bashkim. Program besoj ka, për ndoshtë se keni dëgjuar jo? Po qa program, edha, ka. Energjin e ngriti, do me qatë bërë, asë një loj tjera, di unë se si djerë në këtë i rama, apo ku djerë në profeshatët të shike, pa në si djerë si mos më keke. Që keni parasysh me këtë si mos më keqë? Më të gjoni? Më të gjoni apo jo? Po veshjena, këtë parti do me ndi një kryrë ministrë, do me ndi si mos më keqë, do me si përpunën ati nojësit këtë parti. Në orë në falendrej dhe juve që silni dhe ju atë që mendoni këtu në emisionin tënë. Emisioni hapur për të gjithë qytetarët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. E
isha me fol me bashkimin. Bash po flasim zotëri dhe publiku po na dëgjon dhe këtë bisedë që bëjmë tani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes njëherë. Ulni zërin e televizorit, ju lutem se do ngatrohemi. Po. Po, le të themi tani çfarë mendoj. Po, për këtë problemin e qendrës të njëjtë problemin e deputetëve. Po. Është Flisni pra mos dëgjoni veten televizor, ju lutem. Ka mundësi. Si ka mundësi që po të njëjtë deputet dalin ku do në Shkodër. Pra jam po të njëjtët persona që në listat e deputetëve. Që më përfaqësoj po flet vetëm këta. Po vjen në njëjtë shqetësim kësaj radhe i konkretizuar me listën e deputetëve të qytetit e kandidatëve për deputet të qytetit të Shkodrës. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, deshëm flisim me Bashkimin. Bash po flasim zonjë, ulni zërin e televizorit se e bëjmë të mërzitshëm emisionin duke përsëritur të njëjtën gjë. Një minutë. Tashi zoti Bashkim, ne kemi vite e vite që bëjmë kërkesë për kredinë e butë. Tirana e mori kredinë e butë, pse duhet si jo? Qeveria nuk merr vendime vetëm për Tiranë, jo, atë, ka, jashtë, atë rejtë, nuk janë vendimet e qeverisë, janë vendimet e këshillëve bashkiak ato. Po jo, vitet e tjera kanë ardhur nga qeveria vendimi kredis but. Po kse radhet në Tiranë, mes di unë është bashkia që subvencionon përqindjen në bankë për në dobi të qytetarit. Po nga 10 doli për 61 bashki, ajo Tirana ka 61 bashki. Ishte fjala pasaj, po mirë e zemë sikur ashtu, po pse tash kjo kredia e butë kanë bërë qindra njerëz kërkesë, u bëm domethënë si ata zogë të rrugëve që rrim atje te banka e tregtare tu kërku atë kredinë e butë shkreta no, pse nuk na japin. Po nuk jepet sepse duhet të bëhet një vendim i këshillit bashkiak për këtë gjë, prandaj ndoshta. Po jo, re bashkim, jo, ajo vjen nga qeveria, nga ministria e... Qa të themë, ndaj, unë përpiqem t'ju sqaroj, ministria financave janë bashkit që marrin përsi, për pastaj subvencionin ato diferencë. Nga bashkia i kemi marrë vendimet neve, kanë shku në bankë, ndërsa banka thot, nuk na i sjell ministria. Ministria financave, atëre, me zërin të uaj, le të bëjmë apel ministrisë së financave që të përshpejtoj procedurat. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdhroni. Përshëndes. Edhe unë jam dakord me ata dy parafolësit që këta deputetët e vjetër mos të votojnë me qëllën Jozefina Majlinda Bregu, ai që është këtu ke neve, ka kemi, ja. Sëru që kanë varuar ata, qa po japin me, se janë bërë me biznese edhe hidhe nga një partin, partin tjetër. E mira është që të lenë të rinjët, që të shikojmë që do bëjnë, si pa fityrë fare dalin bëjnë fushat elektorale, qa kanë bërë, 4 vjetë, qa bëjnë? E këtë thuaja një kur të vinë t'ju takojnë atje për fushat, e? Edhe kërkojnë 4 vjetë tjera, pëse jemi në shqiptarët, kaj të shqitur të këta, vetëm këta e bëjnë, qeverinë, nuk bëjnë me të tjerë, ka intelektual, ka quna të rinë. Ja, i e ti bashkim shumë i mirë për deputet. E, dhe unë shqytë të rinë, të? Përbërë ka shkoj që punon aty, mund të blesh për deputet, edhe ti. Jemi mirë këtu ku jemi. Jemi mirë këtu ku jemi, duhet me detyrën e emisionin e gazetarit. Unë ju falenderoj se do qofë për shqetsimin që sillni ju për ripërtritjen e parlamentit me personalitetet të reja. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, lutem. Ulni zërin e televizorit, zotri. E, kom ule, ule. Tani pra uleni, ha. E, dhe jo, mëne, e të kom thosë dhe njerë që jo vetëm unë ku u bëhet qefi gjithë ku folin këtë linjë. Urdhroni. Edhe unë desha të këtësot një problem këshu, si të që i thonë për këta analizën që nuk u është atë pravu akoma ajo marveshtja. Ha? Unë mendoj edhe, edhe ju e tiri këtë punë, po pa tjetër këni pozicion, tjetër.
Si mendoni? Nuk është puna ke keqja e Partisë Demokratike Socialiste, po tu kemi një miqmon, është DSI-ja ti ja bën mesi animaton, sepse DSI-ja kërkon të bëje gjullurdhi për të fituar deputet më shumë, e ne po krijon një penges të madhe, sepse ja bën mesi Salis, Sala ja bën mesi Lulit, edhe të shivin rrotull ata. Po të një ke linja e tha pon, apo jo? Falë, i lutëm shumë qeverisë, ta ketë parasysh këtë se ajo po shkatronë venin DSI-ja, gjithë ditën e dhe gazetën po të shokë, veç propagandë bërë nuk sot asylat për mas marveshjet. Ka të kisha u shlepë pakshë. Faleminderit edhe ju që e silni këtu ato që mendoni. Urdroni. Mëngjesi, bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdroni. Bashkim. Po. Mirë më, këta politikanë shqiptarë nuk i kuptojnë këto kodet e madhështisë, demokracisë. Për çfarë keni fjalën? Si ishte mundur, zoti bashkim, që nuk njifet kodi negocimit akoma u vëmë një 30 vjetë, por vetëm krijojnë tensione artificiale, por nuk e dinë ata që demokracia dikton paqe. Po pa paqe nuk ka liri, morë bashkim, nuk ka mirëqenje. Dhe pa mirëqenje nuk, dëgjo, pa mirëqenje nuk ka shtetë, morë, nuk ka liqë. Si ishte mundur që ky publik të vendoset nga institucionet dhe të vendoset në çadër nga militantizmi primitiv i cili polos ndërgjegjen kombëtare nga këta politikanë të stërprovuar që nuk njohin jo vetëm kodet e madhështisë demokracisë, pa ta nuk njohin kodet e ashtë kulturës, të shkencës, të zhvillimit, të çfletimit të demokracisë nga për edukimin qytetar liberal. Po këta janë probleme shumë të rëndësishme që të vendosen reforma. Si ishte mundur, ne nuk kemi nevojë më mordi se çta Luli dhe çta Rama. Ne kemi një kushtetutë për para dhe duhet ta zbatojmë, kush nuk zbatojmë kushtetutën duhet i vendosen hekurat mërë bashkinë. Po si ishte mundur të lijet vëndi 3 dekata pa drejtësi? Po kjo është botë merri, mërë. Edhe si ka mundësi t'ja hedhin fajnë njëri tjetrit, se gjoja të këty pas ka drogë më shumë se sa kur isha unë. Nërsa bilanci tragik i qeverisëve tragike është 23-25 vjeçar. Po bashkim? Po. Ma ajo që më bëm për shtypi shumë është kjo, intelektual shqiptar janë të paditur, dhehen prej e politikanëve të paditur, ata s'duhet bërën kur të tiju. Sfidë në Shqipëri sot është një politikë qytetruse dhe jo një politikë provinciale. Po që diskutojnë këta njës këtu këtë dhja, kur thonë për Majlina Brejvon, sepse qënë ka me keqe se sa një kryeministër i cili e la funksionin me 84 vota dhe në vend që të ikte bashkë me presidentin e vetë, sepse kjo është politika institucionale e dorëheqjeve, ata krijojnë kurse sildi për të penguar Shqipërinë. Po ne jemi një hap larg BE-s, mërë bashkim. Si ishte mundur të usemi ndërkombëtarëve në të sillemi në këtë sjellje? Po kjo vetëm demokraci nuk është. E të tjera gjëra bashkim që më vjen keq, sinqerisht më vjen keq, por i kam thënë një dy misione se nuk kam komunikuar dot me ty, kam komunikuar me Bledin ditën e shtunë, po shumë rrallë kam folur. Në mua më bën për shtypje dhe kështu nuk mund të vazhdojt me o qytetar. A, dhe unë ju falenderoj që... Status i lirisë dhe i qytetarisë nuk është ky bashkim. Status i lirisë dhe i qytetarisë nuk është ky që neve të vendosim institucionet dhe të vetë shkatrohemi. Sigurisht. Vetëm politika institucionale, mjaftë më në dorë të njëshave dhe të pseudove. Mjaftë më në dorë të njëshave dhe të pseudove.
jepi a institucioni në kontrol qytetarëve, zotrin politikan, të dali ai bojaqiu e njerëzit e mençur sepse ka program bashkohor për një mor amerikan. Pa, unë ju falenderoj edhe juve që sillni analizën tuaj në këndvështrimin tuaj. Urdhroni. Urdhroni. Mirëmëngjes. Kërkoj edhe nga ju mirëkuptimin tuaj para 3-4 ditësh keni folur. Presim dikë tjetër atëherë. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Po. Urdhroni, lutem. Po, mirëmëngjes. Flisni pra. Jemi sekretare nga Vlora. Po, dhe çfarë problemi tani sillni? Po, doja të thoja në lidhje me çadrën që bëhet në Tiranë. Jam dakord me fjalën e gjithë popullit të ngrihet në protestë. Sepse askush nuk pret kudo që shkon, çdo ankesë që bën, askush nuk të përgjigjet për problemin që ke. Del flet aty në televizion, del blushi, është shumë i rregullt, shumë i sakt kur flet. Thot një diçka që a vlen tamam, edhe populli di të kuptoj. Dëgjon. Çdo kush ka logjik, di të ndaj. Po, kaç kishit? Po, këto kisha, që populli të mbjeti të në protest, qartë, e qartë, mos përsërisim, të fitojmë kohën për 2 minutë në fund. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni. Po, 24. Po, jemi drejt për drejt me publikun, hym drejt në temë se koha kalon. Po. Tërë. Jam një qytetare nga Lushnja. Vetëm ngrini pak zërin, pastrojni, qartësojni pak zërin tuaj, po? Jam një qytetare nga Lushnja. Këtë e dëgjuam, po? Isha një problem me drejtorinë arsimore. Çfarë problemi kishe? Atëherë, kam vajzën 5 vjet pa punë. Po. Kur shkoj në zyrën arsimore, asnjëherë nuk më jep drejtori arsimit. Ka aplikuar tek ajo mësues për Shqipërinë? Po, të gjitha me portale, me gjitha i ka. Asnjëherë thotë se unë nuk kam vend pune. Gjithashtu ai fut për ditë nga një në vendin e punës të vajzës. Në profilin e vajzës. Ju lutem shumë ta shikoni dhe njëra të drejtorinë arsimore, të nduket po zëvendëson Liza Tabakun. Po, unë falenderoj dhe juve që shqetësimin tuaj e bëni publik këtu. Kemi edhe një minutë të fundit për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem. Bashkim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një qytetare nga Gjirokastra. Po. Kisha një shqetësim, kam 37 vjet që punoj infermiere. Po. Mami, dhe na kanë ngritur këto rroga, thonë këta. Po. Dhe nuk e di çfarë rroga janë ngritur dhe si janë ngritur. Ne kemi pas bazën 110 dhe po na i ulën dhe 10 na i kanë bërë 100. Dhe thonë nuk kemi ngrit funksionin. Kurse sanitaret u ka vatë baza 300.000 lekë të vjetra plasi. Po kam përshtypjen edhe infermierve ju rritë paga. Nuk e kam parë me vëmendje tabelat, por... Për shama, unë e kisha 400.000 lekë të vjetra, më ka vatë 417. 410.000 lekë, marë 417. Pas rritjes, ha? E për, jo të gjithë u rritën nga shumë, u rritën në ata që kishin më pak, që menin më pak. Nuk si mund të ngrihet me këtë vjetërsi dhe me këto me tre turne dhe... Pa, dhe të merit të kjo pak. Si janë këto regula, si punohet me këtë politikat ekonomike, jemi gati për pension. Unë ju falenderoj që dhe ju sill një shqetësimin tuaj këtu në emisionin tonë të hapur për të gjitha shqetësimet dhe opinionet qytetare. Tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.